Vetëm aq. Ministri i Mbrojtjes Mimi Kodheli ka kthyer një përgjigje homologut grek Panos Kamenos lidhur me deklaratat e tij të fundit kërcënuese ndaj Shqipërisë. Jo larg nga kufiri shqiptar, Kamenos u shpreh se shteti grek nuk mund të pranojë sfida dhe referenca që ndikojnë në historinë e drejtë ndërkombëtare. Ndonse nuk ka preferuar t'ia përmendë emrin Kodheli në një postim në rrjetet sociale, i ka kujtuar homologut grek se koha e sa trapave ka ikur. NATO u krijua për të bashkuar vende demokratike të hemisferës veriore përballë çdo rreziku totalitar, por sot e kam të vështirë të kuptoj pse ndonjë politikan në Ballkan vesh uniformë ushtarake dhe përpiqet të ngrejë fantazma të së shkuarës. Ka nikur kohët e satrapëve. Ministri mbylli postimin e saj me shprehjen "T'i japim paqes një mundësi". Prej disa javësh tensionet mes Shqipërisë dhe Greqisë kanë qenë të larta dhe në mënyrë të përsëritur ministri grek i mbrojtjes ka përmendur forcën e ushtrisë greke. Ndërsa eurodeputet grek në Komisionin e Jashtëm të Parlamentit Evropian gjatë një debati për Shqipërinë, sulmuan kryeministin Rama për vendimin për prishjen e disa ndërtesave në Imar. Kjo sipas tyre është cënimi të drejtave të minoritetit. Edhe një ditë më parë në Tiranë, një eurodeputet e Kiprës provokoi me deklaratën e saj se ndodhej mes greqizimit të dhurjeve e pirit. Të dashur